në kohën që mësusi pas dite është i lirë, por jo vetëm, sepse ka dhe angazhimet e punës për ditarin si sot zonja, apo detyrat e tjera, në mënyrë kategorike, pse nuk duhet a gjej kohën një mësues për të kujdesur për veten? Mësuesin në qoftë se mësusi shkel kodin e etikës, gjatë kohës që është në orarin e punës, gjatë procesit mësimor, fyen nxënësit apo gjithçka tjetër me funde të shkurtra siç thot zonja, se nuk dua ta etiketoj në atë mënyrë mini funde sepse është jashtë logjike ta mendoj një gjë të tillë, atëherë pse nuk duhet ta gjej veten? A e gjen zonja Kodheli? A e gjen deputetët veten e tyre? A e gjen institucionet e tjera kohë për veten e tyre për t'u rregulluar, për t'u kreur, për të bërë manikyr, pedikyr? Un faktikisht vetëm rast te festa shkuri thon nuk e përdor shumë pedikyrin apo manikyrin, gjithsesi por si un janë shumë dakord zonja, mos harron që mësuesët janë buxhetor, pjesa më e madhe.